një punëtor krahu I cili me çdo kush, me gjitha forcat dhe mundësitë e tij dëshiron të shkollojë. Një histori përfitronçese se si më të fëmijë humbin jetën teksa mundohen të shkojnë në shkollë, jo në fshatin e tyre, me që nuk ka në fshatin e tyre. Një histori rreth asaj se sa e vështirë ka qenë jeta që nga fëmiria deri tek të qenurit profesori I historisë. Janë këto vetëm disa prej mbresave të cilat unë I veçova nga reportazhi mbres I ditës së sotme, ku personazh do të jetë Marian Oroshi, një profesor I historisë I cili do t'ju flas vërtet për një të kaluar të cilën e thashë edhe më parë, neve mund të na duket thjesht si një ëndër apo si një film që po shohim, por që ai e ka jetuar nën lëkurën e tij. Dhe ju do të mund të njiheni me këto rrëfime, me këto mbresa vërtet të veçanta, të cilat Abas Krasniqi na I sjell sot. Një jetë kushtuar arsimit, I pensionuar me 41 vjet e 5 muaj në edukimin dhe arsimimin e gjeneratave të reja. Një jetë me shumë sfida të cilat e bën më të fortë. Kështu do ta përshkruaja jetën e profesorit të historisë Marian Oroshi, I cili është rritur dhe u pensionua duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në vendlindjen e tij, e në veçanti në fshatin ku është lindur, Bishtazhin të Gjakovës. Kur e telefonuam, na tha se ka shumë çka për na rrëfyer, por kur u takuam, nuk dinte se cilën mbres ta zgjidhte, sepse secila kishte rëndësinë e vet në kohën e caktuar. Në mungesë të shtëpisë së vjetër, ku u rrit së bashku me 9 vëllezërit e motrat e tij, ai vendosi që të na shpijente të shkolla ku është shkolluar dhe është pensionuar si drejtor I saj. Po kjo është vendi ku ka qenë shkolla e parë në Bishtazhin e ndërtume. Unë si në këtu kam fillu klasën e parë fillore, këtu kanë filluar të gëzimet e para të një fëmije që vjen, është kontakt me shkollën, është kontakt me mësuesin, është kontakt me gjitha të gjanat bukura që ti jep mundësi shkolla. Rrëfimet e tij për shkollën fillore ishin të panumërta. Ai I përlotur kujton sakrificat që jati I tij ka bërë për të shkolluar fëmijët, duke kujtuar se ai ishte në gjendje të sakrifikonte edhe kafshatën e gojës që ata të shkollohen. Shkollën mesme kam kryer gjimnazi Hajdardushi në Gjakov, ku kam gjetë një midis jashtëzakonisht të mirë arsimor edukativ. Ty anis prej drejtorit edhe gjithë profesorët me radhë, po dhe zonësat cilët kemi qenë në shkollë, ka qenë gjenerata e jashtëzakonisht mira që edhe sot e kësaj dite I kujtoj për mirat e njerëz. Në atë kohë s'kemi frekventu disa vende për shembull ku s'ka qenë për në zonë sa me shku, sepse normalisht kishim gjetë I kanë prej arsimtarëve tonë, prandaj na vend të turp dhe nuk I frekventojshëm. Unë për shembull kam kryer këtë shkollën e mesme e hotelin nuk kam hi. Me qenë se në zonë sa tjerë nuk sheshin, do t'isha dallu nështë për keq. Prandaj edhe s'kam shku, deri kam kryer gjimnazi, unë në hotel s'kam qenë. Kur kam filluar me shkollë të mesme, atëherë ishin kushtet e mira. Unë më tepër udhëtimin e kam bërë në kam ose me bicikletë. Kur shumë herë s'kisha të hollas me bleqe, me hangër, domethënë 2 herë jam ushqyer ditë, jam ushqyer me mëngjes dhe në mbrëmje, kur kam marrë në shtëpi. Parasysh se unë kam pas babën punëtor fizik, ka punuar në supermarket në rrugëve në atë kohë. Me një rrugë, kemi qenë 10 fëmijë, mungoheshin mjetet materiale, mirë për kundër këtij saj nuk ka mungu vullneti prindit e dhe fëmijët e trupit e ka shit për me shkollu. Po kjo më krijon edhe tash emocion. Se ke herë kur krebin të kaluar, kur flasim për jetën e prindve tonë, kur flasim çka ata kanë bërë për ne në ato kushte, në ato rrethana, me të vërtetë kemi vështirë. Të shqehesh për një rrogë të punëtorit fizik, ti e çfarë ka bëjmë me çan rrogën në atë kohë, të veshmit, të mbathmit, të ngrohmit, të
ne i plotësojnë ato nevojat më të domosdoshme, se na s'kemi bërë të nuk bëhet fjalë për luks. Mundësia e luksit të ato fare s'ka qenë. Kështu që unë për shembull jam qurë në mëngjes, pasi kam ngrënë mëngjesin në shtëpi, unë pjesën tjetër të rrugës kam bërë kamp deri në Gjakov, në kamp ose kam bërë me biçikletë. E sidomos dimrat kanë qenë jashtëzakonisht ashpër në ato kohëna, më i mend që nuk ka dashur me shku në shkollë dhe kur ka pas dikon rreth 1 metër borë. Edhe me qatë borë ato fortuna, ato kushte, mirë po ka ekzistu vullneti, ka ekzistu dëshira, edhe për krahja ka qenë edhe nuk i minal. Baba jam është vërtet se ka pas vetëm një 4 klasë shkollës fillore, mirë po ajo është ka më rëndësi, ajo ka ditë shumë më rëndësi në shkollës. Pasi përfundoi studimet, ai ishte arsimtar në shkolla të ndryshme në lokalitete të ndryshme. Megjithatë, ai me shumë krenari flet për kohën kur u bë arsimtar në fshatin e tij për ndërtimin e shkollës dhe evitimin e humbjes së jetëve të nxënësve të fshatit. Unë kur kam ardhur 73-ën në Bishtashin, si arsimtari i ri, nevoja për lokal mësimor është jashtëzakonisht e madhe. Prandaj edhe kushtet në lokalet ekzistuese nuk ishin të mira. Atëherë unë mora iniciativën së bashku me shokë tjerë, edhe në shkollë edhe në lokalitet, sepse këtu ka qenë Bishtashini ka qenë qendër edhe bashkisë lokale të asaj kohe, edhe ndërmorën iniciativën për me ndërtu këtë shkollë. Po para se më ndërtu kjo shkollë, na kemi ndërtu një shkollë 4 klase në fshatin Marmull, sepse aty në fëmijëve të bike me kalu një pjesë të magjistrales në kam, edhe për atë arsye na morëm atë iniciativë sepse fëmija na kanë mësu shumë herë në komunikacion, ne kemi pas 19 nxënësa që kanë mësu fatkeqësi komunikacionin në këtë rrugë, për të ne kemi pas 9 vdekur. E një pjesë e madhe aty në nxënësa kanë mësu dhe gjatë kohës se kam qenë unë në punë si arsimtar apo si drejtor shkollë. Prej këtyre mbajmë në disa raste, po më përmend vetëm 2 fëmijë kur na kanë metë në rrugë kryq këtu. Ka qenë dikun mas vitit 85, që aty dikun ka vitit 85, nëse nuk gaboj, s'jam i sigurt në datë, kur pjesë gjymtyrë të trupit aty në fëmijëve, gjymtyrë të mërshme ju kom gjetë në asfalt. Edhe ajo ka qenë rasti më i rëndë që kur më i pikthum veten nuk e kam nisi në atë rast. Po ka qenë shumë rëndë, se unë kam qenë në zyre kur i kam një gumat e makinës, kur e kam një zhurmën, edhe kur kam qenë një prej parëve që kam rrinë aty dhe i kam pa fëmijën. Kështu që ka qenë rëndë, mandej kanë ardhur shumë banorë fshatit, aty ki pas vetë kopë bedhaj, ki ndëgjue në ato momente, prandaj ato janë edhe shumë tronditse. Nxënësit u mërziten jashtëzakonisht shumë, se ata nxënësit ata ishin në shkollë, kur shkuan e pan, çka ka ndodhur, si ka ndodhur, ata ishin grupe vajzat e djemtë si qajshin. Ka qenë momente shumë trana. Ka qenë pikëllim i madh, edhe ka qenë me të vërtetë një tronditje e madhe. Aja ka qenë një fatkeqësi në komunikacion mirë, po të shofi fëmijën se si të ki pasur në shkollë, t'ja kujtojsh bankën ku e null, edhe të shofi në të gjendje, ka qenë me të vërtetë një projektim i rëndë mirë, po edhe ato gjëra ndodhen, ato gjëra i përballën jetën. Po ndërtimi këtu në shkollat e boni kthesën për arsye se u përmirësuan kushtet e jetës për një punë më kvalitative arsimore edukative. Normal që jam di mirë, sepse këtë kohën ja kam kushtuar asaj pune. 5 vjet kemi shkuar vetë kontribut këtë banorë të fshatit, edhe në tarda katastrale, edhe në tarda personale për ndërtimin e kësaj shkolle. Një pjesë madhe të mjetit i ka siguruar shkolla, por një pjesë madhe të mjetit i ka siguruar dhe bashkia e arsimit në atë kohë, për të cilët edhe sot e kësaj dite i falenderoj ata njerëz për kontributin që kanë dhënë edhe për ndihmën që ma kanë dhënë mua si drejtor. Përveç vështirësive, jeta i ka ofruar edhe momente të bukura. Për këto momente zgjodhi të na fliste te ura e fshehtë, aty ku thot se ka kujtimet më të bukura të rinisë së tij.
ajo pse unë ju pruna këtu, është ma tepër se ku unë e kam kalu si fëmi ato ditë më të mira, kur kam qenë i ri, sepse në atë kohë detin e kemi pas po thujt pa mundën, prandaj edhe veni më i mirë, më i bukur, më rekreativ ka qenë lumi Drini i Bardh, e sidomos kjo pjesë tu afër kësaj ure ku jemi tash. Unë e kam kalu qastet më të bukura gjatë pushimit. Dy anë ka qenë plazhi, këtu ka qenë një pend shumë e bukur, ku nuk ka qenë tash është ndru komplet moçel. Kjo pjesë, a përpara ka qenë Drini, ka qenë shumë ujtë e pastër. Kësinë më të madhe kam pas me nëtu me kalu në minut këtë pjesën e kanionit, prej Gegjës në alt e marë poshtu. Shumë herë kam kalu të arë poshtu të gjitë në alt. Kur reka tërë, këtu kanë mujnë me qenë, për ditë kanë mujnë me pas njerës. Që në bësë për dila, dhe ka 2-3 vetëm atërë. Po tash nuk vinë se s'kanë kuminet që kjo ujë është i ndotër, kjo ujë është i pa pastër, është i pa përdorshëm. Si do të la është, është shef edhe vetë si është. Unë e një vetëm shumë i mërzitun, sepse të rënojsh natyrën e vendit tanë, kjo ka ndodhë sidomos fatkesish më luftë. Kjo ka qenë vend rekreacioni, vend pushimi, vend defrimi. Mandej edhe komune ka kushtu rëndësi më të madhe, sepse pjesa nena a mirë mbajt nga komuna Rahovecit, kurse pjesa kënena nga komuna Gjakovës. Po këto është që momentet më të bukura kanë qenë kur ka pas këthime nga Urashaj. Sidomos klubi i notarëve të Gjakovës ka pas pothuaj artistat vërtet për me këqyr për i lartësive. Ka pas djemë edhe për i këtumit, për i fshajt, por shumica kanë qenë për i Gjakovë. Me këtë rast, preferoj që të na fliste edhe për studimet dhe përvojat që s'do t'i harroj kurrë. Unë ishe njëri për i fshatit, njëri që përveç Gjakovës, kisha edhe për Izraelit, qytetit tjera s'tuk i një fsha. Edhe më dha rastin me shku në ekskluzion, si e këreva maturën në përket venit ish Jugoslavis, edhe Bregdetin për zgjati, prej rjekse o paticit e poshtë, e dhe Lulqin, edhe më bëdha rastin me shku në Itali në Triest edhe në Venedik. Për herët para tëra kam pa Venedikun, se qëfar qyteti i mrekulluar shumë është, që e dikur ka qenë shtet, ka qenë republik, por që aqë është i rujtën, aqë është i atraktiv. Ajo është përmendore, si thoni, e madhe e kulturës evropiane. Mandej 70-ën, kur u regjistrova në shkollën, në vërtet gjëra të nanë, kur regjistrova në shkollë të lartë, kur na kanë qu brëtoshet, duke me realizu një ekskluzion, kam pas rastin të jem 7 shtetet e Evropës. Kemi fillu për Jugoslavis, në atë kohë shtetit që ka qenë, mandej Italin, kam qenë Verona, kam qenë Milano, kam qenë në Venedik, Triesto, Padova, mandej kam qenë Luzan, Zvicër, në Gjenevë, prej aty të kemi shku mandej në Pariz, prej Parizit dhe mi këthy në Nürnberg, prej Nürnberg kemi shku në Prag, prej Prag në Budimpesht, me kështu afër 6 shtete, edhe në Vjenë të Austrisë. Edhe këto kanë qenë në kuadrë të mësimit, se të funit të studiosh për histori, atëra është dasht, edhe është kërkuese arsimtarët e ri, të cilët të takojnë në shkollë, të kenë përvojë, të kenë përmendore të ndryshme kulturë artistike, e unë atë kohë kam pas mundësi me pa muzeumin e Louvrit në Paris, me pa muzeumin e Vjenës, por kam pa dhe muzeume tjera më të vogla në vende tjera të Evropës, kam pa ndërtesat mrekullueshme të stilit e gotike, barake, renesansës e ma herët e... Po me thonë vërtetën për ne, na u mrekulloshim në atë kohë për arsye se s'kishim pas as me pa dishka t'il. Mirë po, edhe në të vene ku sheshim gjojshim ka pak gjurëm të njerëzve tonë. Për shembull në Venedik, mandej në Verona, kemi pas shumë shqiptarë të mëdhenj që kanë kalu jetën në Padova, të fillu prej Marin Biçekenit, prej Marin Barletit, prej Leonik Tomeut, prej shumë figurave tore të njohura historike, shkolla e artit në Venedik ka qenë Viktor Kapraqit, shumë shkolla tjera të cilat kanë qenë. Përdej, ku shkojshim gjojshim ka disha shenja të njerëzve tonë. Gjojshim dhe në Zadër, kur kemi shku të Arbresht, kur kemi shku po dhe në vene tjera, bëndi kom pas rast me pa dhe shqiptarë që ma herët kanë emigru në Fransë, kanë emigru në vene tjera. Nuk duke dishka e mrekullueshme që ti me një njerëz të folë Shqip në Paris, në Venedik, në Padova, në Milano, me një të folë Shqip në Gjeneva, në vene tjera.
Me Oroshin vazhduam rrugën për në qendër të fshatit Bishtazhin, ku ai zgjodhi kishën si të vetmin vend që mund ta frekuentonin gjatë periudhës së luftës së fundit në Kosovë. I emocionuar, flet për kolonat e shqiptarëve dhe frikën nga çfarosja e shqiptarëve nga Kosova. Katër ditë pa fillu bombardimet e natës, 3-4 ditë pa fillu bombardimet, na kemi punu. Shkolla ka punu rregullisht. Mandej është një ndërprer mësimi. Pjesa popullatës ku jemi në tash ka qenë tu gjatë luftës. Po këtu ka pas forca të mëdha policore. Ka pas forca policore dhe ushtarakë shumë. Edhe po thuj, këtë kohë kemi qenë si në shtetë rrethim. Plot. Mirë po prap disa gjona, që me thonë, popullata kanë lëviz. Ka mujë marrë deti kisha, mu këthy në shpe. Ajo shka për shërbime pastorale, po për tjera gjona, lëvizit ka qenë shumë voglën në Gjakov, po thuj gati kërkush s'ka mujtë për shku. Absolutisht. Edhe nëse ka shku në njeri më shumë, edhe e me rrezik të madh. E tash, ajo shka mu më kalon në brez shumë të madhe dhe që edhe sot dhe kësaj dite, kam emocion kër flasë për ta, është shpërngule që i kanë bo popullatës visteve tjera, e që e kanë kalu në për këtë magistralin tonë këtu, që të 24 orë nuk e mbarojshin kolonat njëna mas tjetës të i që ka kufiri Shqipërisë. Ajo, me thonë vërtetë, më ka kriju një emocion njerës zakonisht madhe, thështë që jemi ka shumë drejt çfarosës. Kemi qenë në situatë shumë zëmpë, edhe jemi në situatë nështë edhe pa shpresë, mirë për prapë që prapë kemi besu se e ardhmja do të triumfoj edhe triumfoj ashtu që shumë mas miri. Unë kam pas të një rast, afra ti mori atje, kur edhe pse kajta se kohë nuk dilshta në rrugë, a ditë mora drejtimin me një kumar timin këtu prej shtëpisë teme, marrë deti kisha, edhe më ka nalë policia aty dhe një 15 minuta me lloj pyetjesh, sa që e kam një vetën se do t'jem shumë i kërcënuar, po për fat më në fund më shonë edhe shkova në kish, edhe nuk jam këthy derisa e në larguata. Nështë aktiviteti jam si punëtor arsimor, ka bo mas shumë ti, parasysh se une kam qenë këtu, edhe drejtori shkollës 20 vjetë, po kam qenë këtu, edhe arsimtar, shkolla në të kur zhvilloj ke mësim paralel, na nuk i respektëshim institucionet të shtetit, ma ato s'kim pas asë një komunikim më të voglin, ata dhe kur në thyrëshin, kur në mërëshin bisede informative, në mërëshin në dhunë, po për nëshi, kur fër komunikimi me ta s'kim pas. Ata për ne kanë qenë inexistent. Kishim pas informacion se une nuk jam të jetu në shpi ku kam shpinë tani, edhe faktisht aty jetu aty, sepse liko, për shak se 2-3 herë më kërkuar në të shpia, une po për fat njënin herë më kanë gjetë në shpi, por nuk më kanë njoftë kush jam. Kurse të 2 herë tjera nuk më kanë gjetë, kam marrë vesh të masanej, edhe kështu që une në shpinë ku jetoj tani nuk jam kthy gjatë asaj kohe. Ma vonë kur jam kthy, po jam kthy të një shtëpi agjës ma poshtë, edhe aty kam nejtë edhe disa ditë, edhe mandej erdhë liria dhe ma në fund u liru. Po jam një jashtëzakonisht keq, edhe kam pas momente edhe kur kam qafë. Edhe kam qenë shumë i tronditun, mirë po kam qenë dhe i befasuar për mirë kur përfundoi lufta, kur i shisha shqiptar të u kthy gëzushëm tonë në për shtëpia veta, por fatkeqësia ma madhe jona ka qenë se humbëm shumë njerëz. Unë mas kur përfundoi lufta atë kemi marrë vesh se kush ta mungon. Unë kam pas rast, mandej mi vizitu fshatra ka Koronica, Meja, fshatra tjera te në Thellë, atje në Rekën e Keqe, ku janë vra my 4.000 sa njerëz. Edhe kjo ka qenë të merë për ne. Ka pas familje me 12 zhdukun, ka pas me 7, me 9, me 3, me 4, me 5. Do me thonë Gjakova si qytet. Po sidomos pjesa e Rekës Keqe, Koronica, Meja, të fshatrat e kanë mësu shumë keq. Me këto rrëfime u përshëndetëm me Marian Oroshin, i cili është stolisur me krenarinë e kontributit në avancimin e gjeneratave të reja dhe ngritjen e arsimimit në periudha të ndryshme të historisë së Kosovës.